Të nderuar teleshikues, përshëndetje, mirë se vini në këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Kabinat elektrike mund të përkufizohen përfundimisht si kërcënuese serioze të jetës së qytetarëve. Mungesa e përgjegjësisë për mbylljen apo mirëmbajtjen e tyre mund të çojë në një tragjedi të vërtet në një zonë tepër të populluar atë të shkëmbit të Kavajës. Vetëm një pëllëmb nga toka me telat e kabllove elektrik të zhveshur, kjo kabinë është lënë totalisht në mëshirë të fatit nga ndërmarrja elektrike. Ndjekim vazhdimin e gazetarit ton. Në zonën e shkëmbit të Kavajës, në anë të rrugës automobilistike që kalon mes përmes një zone të tejdendur me pushues në kohën e verës, por që edhe në dimër është atraktive për pushime, ndodhet një objekt i rëndësisë së veçantë. Është një kabinë elektrike e lënë nga institucioni i saj në mëshirë të fatit. Disa centimetër mbi sipërfaqen e tokës, që mund ta prek në telat e zhveshur edhe një fëmijë 2-3 vjeçar, i shtyr nga kurioziteti. I pambyllur në kabinë dhe i pakyçur, ky panel elektrik, ku janë instaluar matësat që llogarisin pagesën e faturave të kërkuara me forcë për të paguar, është një rrezik potencial për jetën e pushuesve të shumt, por edhe banorëve që jetojnë e punojnë në këtë zonë. Kjo bën të rëndësishëm objektin, pasi është të kthyer në një simbol të mungesës së përgjegjësisë prej vitesh nga persona drejtues, mungesë përgjegjësie që mund të vrasë njerëz. Siç e shikoni, ndodhemi në zonën e shkëmbit të Kavajës, në afërsitë një kabine elektrike e cilë ndodhë falë pranë rrugës automobilistike dhe në mes të rrugës dhe të një mbikalimi që kalon për në zonën e plajit. Po të vemre me vëmëndje, kabina elektrike nuk është as 20 cm mbi sipërfaqen toksore. Dhe po të shikoj me gisht, në këtë rast, vdekja nuk është as 1 cm largë për këto që kalon këtu. Ky është një institucion shtetëror që mbulon këtë kabinë dhe që ka lënë anash rrugës pa asnjë lloj kujdesi. Më e pakta duhet të ishte mbyllur me një çelës dhe çelësin ta kishte elektricisti i zonës ose ekipet elektricistëve të çfarë doshëm që ngren ky institucion që mbulon këtë zonë. Kushdo që kalon të pranë është i rrezikuar. Çdo fëmijë që kalon për të kaluar në këtë mbikalim në zonën e plazhit, sidomos gjatë kohës së verës, është i rrezikuar. Por kjo është një rrugë tepër e kaluar dhe në zonën e Dimrit, për shkak se plazhi i Durrësit është një atraksion turistik që shërben gjatë të gjitha sinëve. Paneli elektrik është i domosdoshëm të vihet në masat e sigurisë teknike për të shpëtuar jetë njerëzore. Nuk kërkohet më shumë se sa kërkon ligji, që në këtë rast është shkelur haptazi. Ligj që është shumë i rrept në pagesat e faturave, por pa përgjegjshmëria e shmang në këtë rast, derisa të ndodhë në një aksident me humbje jetë njërzore. Atëherë ligji ishtë pluhurose dhe filon shmangja e përgjegjësive, si kur askush nuk e dinte se ku ndodhet një objekt i tillë, që vetëm nuk ka gojë të flasë se sa i rrezikshëm është për jetët e njerëzve. Sezoni turistik verë 2015 vjen të mbajtë të mbërthyer pas plazhit të Durrësit me qindra pushues që nuk i ndahen detit. Qytetarë dursak, por edhe të ardhur nga rrethe të ndryshme të vendit, si edhe bashkombas të Kosovës e Maqedonisë, janë vizitorët e bregdetit këto ditë nxehta shtatori. Ata shprehen të kënaqur nga favorizimi i kushteve të motit, por edhe nga bukuria që ofron bregdeti dursak. Edhe pse sezoni turistik ka kaluar tashmë, plazhi i Durrësit po përjeton një vertë të zgjatur. Kjo shihet qartë edhe nga shazllonet e mbushur ende me turist. Plazhi i Durrësit vijon të mirëpres pushues të shumtë që vijnë nga rrethe të ndryshme të vendit tonë, por edhe nga vise jashtë kufive, siç janë turistë nga Kosova dhe Maqedonia. Klima e ngrohtë me temperatura të larta e kushte të favorshme po bën që Durrësi të përjetojë një verë të zgjatur, edhe pse mesi i shtatorit duhet të paralajmëronte ardhjën e sinës së vjeshtës. Shezlona që shtrihen për gjatë bregut të detit, po kështu edhe qadrat e hapura për të mbrojtur nga rezet e djelit, janë bushur me pushues që edhe pse në një muaj si shtatori, preferojnë të kalojnë edhe disa ditë pushimi në bregdetin dursak. Turistët shprehen të kënaqur për këtë sezon që vijon t'ju shijoj, ndërko që theksojnë se do të vazhdojnë të qëndrojnë në bregdetin e plazhit të Durrësit, derisa koha të favorizoj qëndrimin e tyre. Si po i kaloni pushime? Oh, shumë bukur, kjo kohë është e mrekullueshme. E tash në shtator si kur shijohen dhe më shumë. Atëherë, diçka për ujin, për diellin, duke qënë se tani është fund sezoni edhe... Tash shijohet më shumë se nuk ka shumë lëvizje, po natyrisht koha është fresku, edhe deti është pak më i freskët, po gjithë se si nejemi dursak, shu që dursakët djetë që e fillojnë plazhin 100 prill, sa del dili edhe... Shëndetje, si për i kaloni këto ditë fundit të sezonit? Tërë tani për mregulli. Përgjithsisht çmimet në restorante e gjërat e tila? Aty lëvizin i qik, po si mas lokalit. Qëfar do donit që të ndryshonit gjatë sezonit tjetër? Asi gjo.
është mirë fare. Ti po i kaloni pushimet? Pushimet po i kalojmë perfekt. Në Shqipëri, në vendin e shqiponjave. Ju jeni nga? Nga Gjakova, Kosovë. Po. Si është uji, klima? Uji është i pastërt. Dielli është mirë, nuk ka rrezatim të madh, më na djeg ose diçka të tillë. Pushimet janë perfekte. Si po i kaloni pushimet? Bukur. Po kënaqeni? Po shumë. Kemi ardhur. Jeni nga? Nga Gjakova. Nga Gjakova. Kemi ardhur në ekskurzion 5 ditor me klasën, me shkollën, domethënë jemi shkolla mesme profesionale, shkolla mesme ekonomike. Si është dielli, si është koha, temperaturat? Koha, duke qenë se tani është edhe fund sezoni. Fatmirësisht këtë javë, sepse javën e kaluar ishte kishin temperaturat më të ulta, mirë, por këtë javë është shumë e mirë dhe nxënësit po kënaqen. Pash që sapo dolët nga uji, mund më thoni pak si është uji? Relativisht i pastër, relativisht i ngrohtë, mirë, s'është keq. Si po i kaloni pushimet? Mirë shumë. Atëherë jeni nga qyteti? Nga Kosova, qyteti Gjakova. Atëherë si po shkojnë këto pushime, deti? Ka qenë shumë mirë, hoteli është i mirë, këtu jemi vendosur në Ballkan. Jemi ardhur kështu nga Maturanta. Çdo gjë në rregull, plazha mirë. Po për çmimet, çfarë do na thoni diçka konkret? Çmimet tani janë mirë, janë pak të larta, po s'ka problem. Për ujin diçka? Po. Ju pëlqen plazhi? Po. Si është uji i ngrohtë? Po. Sipërmarrësit e hoteleve përgjatë bregdetit të Durrësit, duke u shprehur të kënaqur për sezonin turistik verë 2015, vlerësojnë edhe frekuentimin e deri tanishëm gjatë ditëve të shtatorit nga pushues të shumtë. Sezoni vazhdon të jetë i kënaqshëm, domethënë me ato ritmet e veta që ka të përmbyllje, sepse në këtë lloj sezoni vijnë moshat e treta, nga që temperaturat janë më të freskëta. Vijnë nxënësit e shkollave, domethënë që vijnë të organizuara nga shkollat. Por domethënë ky lloj sezoni është i varur edhe pak nga koha. Përderisa koha parashikohet jetë mirë, domethënë dhe temperaturat janë relativisht të larta dhe sezoni po vazhdon. Donë, jo me ritmet e më përpashme, por ka një lëvizje, ka gjallëri plazhi, gjë që bën, domethënë që të zgjatet gjë, kjo është gjë e mirë, domethënë sepse sa më gjatë jetë sezoni, aq më mirë janë të ardhurat dhe aq më mirë janë gjërat, domethënë që japin gjallëri qytetit. Donë, çdo lloj gjëje lëviz, do të thotë, nuk bjen ajo reja e gri e dimrit, domethënë që bën mbylljen e plazhit. Shpresojmë të jetë sa më gjatë. Bregdeti i Durrësit mbetet i pëlqyer dhe frekuentuar nga pushues të shumt, jo vetëm gjatë stinës së verës, kur fluksi i turistëve një pikun më të lartë. Pikat turistike të Durrësit preferohen të vizitohen në çdo stinë nga vizitor e turistë ardhur nga vende pranë kufijve tanë, por edhe shtete europiane. Qyteti Durrësit është vizituar nga një delegacion i Senatit francez i kryesuar nga senatori Michel Berson, që është edhe kryetari i grupit të misis Francë-Shqipëri i Senatit Francës. Ata kanë zhvilluar një takim në bashkinë e qytetit, ku gjatë një bisede me kryetarin Van Gjush Dako, janë njohur me shumë aspekte të Durrësit në turizëm, transport, histori, arkeologji, kulturet e tjerë. Një delegacion i Senatit francez i kryesuar nga senatori Michel Berson, që është edhe kryetari i grupit të misis Francë-Shqipëri i Senatit të Francës, ka vizituar qytetin e Durrësit. Në përbërje të delegacionit francez ishin edhe senatoria Bariza Kiari dhe senatori tjetër Bernard Fournier. Miqt francez gjatë kësaj vizite janë pritur në një takim të veçantë nga kryetari i bashkisë Van Gjush Dako. Gjatë bisedës së zhvilluar ka bërë një ekspozë të hollësishme në lidhje me qytetin e Durrësit dhe historinë e tij të lashtë, statin aktual të zhvillimit, si dhe me punën e bashkisë në drejtim të përmirësimit të jetesës së qytetarëve të Durrësit në sajt të investimeve. Kryebashkiaku Dako është ndalur edhe në fushën e turizmit, duke njohur delegacionin francez me llojet e turizmit që ofron Durrësi, jo vetëm për plazhin, por edhe turizmin arkeologjik, kulturor e të tjerë. Nga ana e tij, senatori Michel Berson, duke folur në emër të delegacionit, ka falendëruar Dakon për pritjen e organizuar, ndërsa senatoria Kiari në fjalën e saj ka deklaruar se reforma dhe vendosja e shtetit të së drejtës në Shqipëri, që janë parakushte për hyrjen në Bashkimin Evropian, po shkojnë në drejtimin e duhur. Sipas njoftimit zyrtar në fund të takimit, kryebashkiaku Dako dhe senatorët francezë kanë shkëmbyer dhuratat e rastit, ndërkohë që senatorët kanë zhvilluar vizita edhe në disa site dhe Muzeun Historik të Durrësit.
Shoqata e të larguarve nga puna i ka dërguar një letër syrës së Bashkimit Evropian në Tiranë, ku shpreh situatën shqetësuese sipas saj në Bashkinë e Tiranës. Sipas kësaj shoqate, kreu i bashkisë Erion Veliaj po ushtron presion të vazhdueshëm mbi punonjësit që kanë nënvarësi me qëllim që t'i largojë e t'i zëvendësojë me militantë të Partisë Socialiste. Shoqata e të larguarve nga puna i ka dërguar një letër syrës së Bashkimit Evropian në Tiranë, ku shpreh situatën shqetësuese sipas saj në Bashkinë e Tiranës. Sipas kësaj shoqate, kreu i bashkisë po ushtron presion të vazhdueshëm mbi punonjësit që kanë nënvarësi me qëllimin që t'i largojë e t'i zëvendësojë me militantë të Partisë Socialiste. Ja se çfarë thuhet në letrën e plotë dërguar Bashkimit Evropian. Kryebashkiaku i ri i Tiranës, Erion Veliaj, ka planifikuar reformimin e disa strukturave që janë në varësi të Bashkisë së Tiranës. Sipas planifikimit, është parashikuar reformimi disa strukturave të bashkisë, një luftë e hapur që sot ju shpallet punonjësve të administratës. Erion Veliaj do tjetë aji që po përzjedh stafin e rritë punës në bashki, por edhe në institucionet në varësi. Si pas burimeve të gjithë punonjësve të administratës së bashkisë, sot punojnë në presion vazhdueshëm në ndretimin e drejtuesve të rinë të kryebashkiakut Veliaj. Sot ka një hakmarrje ndaj administratës qendrore dhe lokale. Sot këta punonjës që për vitesh punojnë në të njëjtin vend pune të trajnuar, ndodhen në presionin e militantëve që kanë mbështetur Veliajin gjatë fushatës elektorale, njerëz arrogant dhe të pakualifikuar për ato vende pune, të cilët me kokën lart kërcënojnë bukën e gojës ndaj çdo specialisti. Shoqata për mbrojtjen e të larguarve nga administrata sot i kërkon organizmave ndërkombëtare të dalin në mbrojtje të administratës lokale në të gjithë vendin. Ne kërkojmë që në këtë vrull largimesh nga puna të ketë një monitorim të çdo ndryshimi strukture, për të cilin ne jemi të sigurt që do të përdoret për justifikim kryesor largimesh nga administrata. Të mbrojmë administratën nga largimet politike dhe të pajustifikuara, përfundon deklaratën e saj shoqata e të larguarve nga puna. Dërgohen për ndjekje penale persona që ushtrojnë biznes duke lëshuar fatura fiktive apo që disponojnë mallra të jashtëligjshme. Ruajtja apo depozitimi mallrave kontrabandë dhe fsheja të ardhurave përbën krime ekonomik, ndaj specialistë të drejtorisë së policisë së Durrësit kanë bërë arrestimin në flagrancë të disa shtetësve. Tatimorët e Durrësit kanë filluar që të dërgojnë para togave të zeza, rastet e zbuluara të evazionit fiskal dhe fshehjes të ardhurave të siguruara nëpërmjet faturave fiktive. Kështu, mësues është proceduar shtetasi Jarben Ferhati, 46 vjeç, banues në Durrës, administratori i tregut fruta perime në lagjën numër 14 të zonës së Nishtullave. Policia ka bërë me dije se gjatë kontrollit të ushtruar, është konstatuar se ky shtetës i jep të ambientet me qera subjekteve të ndryshme, duke punuar me dy fatura dhe duke shmangur në këtë mënyrë detyrimet tatimore. Nga prelogaritja e ekonomistëve, shmangja e detyrimeve në muaj arrinte në shumën prej 1 milion lekësh të reja. Materialet i kaluan prokurisë rreth gjyqësor të Durrësit për veprime të mëtejshme për veprën penale të fshehjes të ardhurave, parashikuar në nenin 180 të Kodit Penal të Republikës Shqipërisë. Dy të rinj kanë në prangat e policisë së Durrësit në kuadër të operacionit shëtitësit, ata akuzohen për vjedhje me dhunda një shtetasi kosovar si dhe disa vepra të tjera me natyrë grabitje. Efektivat e komisariatit të policisë Durrës në bashkëpunim me prokurorinë e rrethit pas një hetimi një mujor kanë finalizuar operacionin e koduar shëtitësit, ku bëhe mundur ndalimi i shtetasve Ledio Copa 23 vjeç banues në Durrës dhe Abdul Tusha 22 vjeç edhe ky banues në Durrës. Ndalimi i tyre u bë pasi më datë 29 gusht të këtij viti në lagje numër 13 në plazh i kanë vjedhur me dhunë dy telefona celular tip Samsung S5 dhe S4, shtetasit me iniciale JH 19 vjeç banues në Gjakov. Gjithashtu nga hetimet e deri tanishme, rezulton se shtetasit e mësipërm janë autore dhe të dy rasteve të tjera të njëjta, për të cilat po punohet për dokumentimin ligjor të tyre. Ndërkohë nga kontrolli që u krye në makinën e shtetasit Ledio Copa, ju gjetë dhe ju sekuestrua rreth 1 gram lëndës narkotike e dyshuar e llojit heroin. U sekuestrua në cilësinë e provës materiale disa celular të markave të ndryshme, mjeti i kryerjes së veprës penale pistolet loader, si edhe automjeti tip Renault me targa AA706S. Materialet i kaluan prokurorisë rreth i gjyqësor Durrës për veprimet mëtejshme, për veprën penale vjedhje me dhunë në bashkëpunim dhe prodhim me shitje të narkotikëve.
Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha pasendoi që seancën dëgjimore në Komisionin e Jashtëm të Parlamentit Evropian, tha se opozita është vendosur që të heqë të gjithë personat me të shkuar kriminale nga funksione drejtuese. Basha shtoi gjithashtu se konkluzioni i seancës në Parlamentin Evropian për zgjedhjet e 21 qershorit është një damkë që dyshja Rama Meta i ka vendosur standardeve të zgjedhjeve. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ndoqi që diskutimet e Komitetit të Jashtëm Europarlamentar gjatë seancës mbi Shqipërinë. Shefi i opozitës shqiptare në Bruksel u prit nga disa eurodeputetë të djathtë, ndërsa takoi edhe raportuesin socialdemokrat Frankenstein pak minuta para nisjes së seancës dëgjimore. Prania ime në Parlamentin Europian ka të bëjë me diskutimin e kësaj çështje të rëndësishme, zgjedhjet janë sot nyja gordiane demokracisë shqiptare. Kapja dhe erozimi i zgjedhjeve të lira dhe të ndershme është një goditje fatale për demokracinë. Është një skaner i plot i gjendjes në Shqipëri që ka kulmuar me kapjen dhe rrëzimin e zgjedhjeve të 21 qershorit, standardeve zgjedhore. Për herë të parë në 13 vjet Shqipëria shënohet si një vend ku nuk garantohet vota e lirë qytetarëve, vota pa frikë nga ndëshkimi qeveritar. Zgjedhjet e 21 qershorit nuk u rrëzuan dhe nuk u kapën sepse s'kishte ligje, por u rrëzuan dhe u kapën sepse qeveria kishte vullnetin për të kapur pushtetin me çdo çmim, edhe duke rrëzuar standardet zgjedhore që Shqipëria e kishte plotësuar në të kaluarën. Ky është një konkluzion i jashtëzakonisht damkosës për vendin. Dhe kjo damkë e rëndë e prapaktheut demokratik të vendit është vepër e Edi Ramës dhe Ilir Metës, të cilët në vend të një gare të ndershme mes partive politike, me 21 qershor përballën qytetarët dhe opozitën me forcën e plotë të një makinerie shtetërore të fortifikuar me ndihmën e krimit, bandave dhe parave të drogës dhe korrupsionit. Jo më kot, edhe konkluzioni i parë dhe dominues i sesionit sotëm parlamentar është dekriminalizimi. Ne këtu ishim mbledhur për diskutuar raportin për zgjedhjet e 21 qershorit, por gjysmën e kohës e kaluam duke folur për dekriminalizimin. Pse? Sepse kriminalizimi politikës, kandidimi i personave me rekorde kriminale për kryetar bashkie dhe për këshilltar, përdorimi i bandave kriminale për terrorizuar qytetarët dhe votuesit, ishin problemet kryesore të zgjedhjeve të 21 qershorit, krah për krah me blerjen e votës dhe keq përdorimin e administratës dhe të fondeve dhe aseteve shtetërore. Deputeti i Partisë Demokratike Flamur Noka ka deklaruar se skandali fshehjes së kërkesës së Interpol Brukselit për deputetin Mark Froku po merr edhe më shumë erë dhe tashmë kanë mbetur vetëm dy persona përgjegjës për këtë akt të rënë të rënjes së shtetit e të fundosjes së çdo standardi. Sipas deputetit të Partisë Demokratike është e qartë që në një dokument i tillë një kërkesë nga Interpoli për një deputet mund të fshihej për muaj të tërë vetëm nga ministri i Brendshëm me bekimin e kryeministrit. Skandali i fshehjes kërkesës së Interpol Brukselit për deputetin Mark Froku po merr edhe më shumë erë çdo ditë. Dhe tashmë kanë mbetur vetëm dy persona përgjegjës për këtë akt të rënë të rënjes së shtetit, të fundosjes së çdo standardi. Dy personat e vetëm përgjegjës që kanë mbetur tashmë në këtë aferë janë Edi Rama dhe Samir Tahiri. Shefi i Interpolit u kthye në detyrë pasi gjykata gjeti jo përgjegjës për fshehjen e kërkesës së Interpol Brukselit. Ish drejtori i përgjithshëm i policisë, zoti Artan Didi, që të mbyllte gojën, u dërgua me ngritje në detyrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Akti i rënd i fshehjes së kërkesës së Interpolit, ky bashkëpunim i hapur me krimin, tashmë ka ngelur në derën e Sajmir Tahirit dhe të Edi Ramës. Është e qartë se një dokument i tillë, një kërkesë nga Interpoli për një deputet, mund të fshihej për muaj të tërë vetëm nga ministri me miratimin dhe bekimin e kryeministrit. Ky bashkëpunim në krim u bë për të akuzuarin për vrasje që Edi Rama e bëri deputet, u bë për të akuzuarin për vrasje që drejtoi dhe organizoi fushatën e Sajmir Tahirit në kombinat. Ky bashkëpunim në krim i Sajmir Tahirit dhe Edi Ramës u bë për deputetin që me dëshminë e tij mbylli hetimin për Ilir Metën, i cili akuzua nga radhët e vet mazhorancës për porositjen e vrasjes dy deputetëve. Ky bashkëpunim në krim i Sajmir Tahirit dhe Edi Ramës është një nga episodet e inkriminimit masiv dhe krimit të veshur me pushtet dhe pushtetit të veshur me krim. Ndaj Edi Rama i nxjerr pengesa dekriminalizimit
dhe përpiqet ta bllokojë atë. Por skandalet nuk do të mund t'i mbyllin asnjëherë. Samir Tahiri duhet largohet më njëherë dhe t'i hap rrugë hetimit për këtë rast dhe për gjitha rastet e tjera të provuara për lidhjet e tij dhe përfshirjen e tij në krim. Dekriminalizimi do të bëhet dhe përgjegjësit e akteve të rënda kriminale do dalin patjetër para ligjit dhe drejtësisë. Partia Demokratike me anë të deputetes Mimoza Hajdarmata i përsëriti kërkesën për largimin nga detyra dhe vënien përpara përgjegjësisë të ministrit Lajmeve Tahiri pas akuzave për lidhje me trafiqet. Sipas Partisë Demokratike me personat që mban në krah, ministri i Brendshëm mbyll aferat e tij kriminale. Partia Demokratike denoncoi inspektorin personal të ministrit Anastas Meçi, i cili më parë sipas opozitës është përjashtuar dy herë nga policia e shtetit për shkelje të rënda dhe sërish sot është në detyrë si një nga njerëzit më të afërt të Tahirit. U kap me abuzime me armatimin, kur ishte shefi sektorit grumbullimit të armëve në komisariatin e Kuçovës. Kemi këtu dy shkresa zyrtare për inspektorin e Tahirit. Por sot ky i përjashtuar dy herë për shkelje të rënda, është krahu i djathtë i ministrit të brëndshëm. Pikërisht, me të tillë persona, ministri Tahiri mbyll aferat e tij dhe kujdeset për bizneset e tij kriminale. Ai është sot ministri më i akuzuar në dy dekadat e fundit për lidhje me bandat e trafikut të drogës. Oficer të lartë të policisë kanë dhënë prova e dëshmi të implikimit të drejtë për drejtë të Lajmeve Tahirit në trafikun e drogës. Faktet tregojnë se Tahiri ka inkriminuar kupolen e rendit, lidhjet e tij me krimin janë tronditse. Ka vetëm një rrugë, largimi i tij dhe hetimi plot nga drejtësia. Drejtoria Luizni Tartan Lame bëri të ditur sot se nga procesi legalizimeve gjatë periudhës janë arguar shtuar kutuar 1.4 miliard lek. Në një konferencë për shtyp, Lame deklaroi se plani ka qenë 1 miliard lek, por me këto ritme deri në fund të vitit, plani pritet që të realizohet në masën 160%. Agjencia e Legalizimit, Urbanizimit dhe Integrimit të Zonave Informale ka tejkaluar planin e saj vjetor të mbledhjes së të ardhurave dhe pret që deri në fund të vitit 2015 të realizojë 160% të planit vjetor. Lajmin e bëri të ditur kreu i Luizni Tartan Lame gjatë një deklarate për shtyp, ku njoftoi se puna e bërë nga qeveria ka dhënë rezultate mjaft mira. Ky është një proces i gjatë, një reformë që legalizon ndërtimet e bëra në gjithë territorin e vendit, tha Lame. Sipas tij, plani vjetor është të tejkaluar. Gjatë periudhës maj dhjetor 2014 u grumbulluan 57 milion lek të reja, teksa në periudhën janar gusht 2015 u grumbulluan 1.4 miliard lek të reja, pra një rritje jashtë zakonshme si pas ti. Po ta krahasoj me planin vjetor që ishte 1 miliard lek të reja, kemi një rritje për 140%, nërsa në fund të këti viti kalendarik, shpresojmë që kjo rritje të arrit deri në 160% thalame gjatë deklaratës së ti për shtyp. Si pas Artan Lames drejturi që kanë sjell prurjet më të mëdha, janë Tirana, Durrësi, Vlora dhe Fieri. Mjedisi dhe përfshirja e publikut në monitorimin e tij ka qenë në fokus të një takimi që Agjencia Kombëtare e Mjedisit zhvillon në qytetin Elbasanit me ekspertë të fushës së ekologjisë. Elbasani ka përmirësime të dukshme në drejtim të mbrojtjes së mjedisit, duke iu larguar listës së zezë të ndotjes, u tha në këtë takim, ku u fol edhe për detyrat e ekologjistëve lokal. Mbrojtja e mjedisit dhe detyrat që kanë ekologjistët dhe drejtuesit e këtij sektori në Elbasan ka qenë tema e bashkëbisedimit të organizuar nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit në Elbasan. Kanë marrë pjesë drejtues të shoqatave për mbrojtjen e mjedisit që ushtrojnë aktivitetin e tyre në qarkun e Elbasanit. Xhemal Mato, një nga ekologjistët më në zonë në Shqipëri, u shpreh se qyteti i Elbasanit nuk figuron më në hartën e zezë të qyteteve më të ndotura në Shqipëri, dhe se monitorimi i ajrit ka bërë që kjo situatë dikur emergjente të përmirësohet ndjeshëm. Duke u ndalur në informimin e publikut për monitorimin, Mato u shpreh se mbetet detyrë parësore e çdo specialisti që merret me mbrojtjen e mjedisit ta informojë opinionin publik. Natyrisht që nuk mund të themi që Elbasani është në një situatën që nuk ka ndotje, por përmirësimet janë të dukshme. Do me thënë, kontroli
i vazhdueshëm i gjendjes mjedisit, detyrimi për të respektuar standardet e saktuara të cilat kontrollohen çdo kohë, e kanë bërë situatën që edhe ata që ndotin të kenë tashmë një lloj kontrolli brenda vetes së tyre dhe kjo ka sjellë një përmirësim në ndotjen e ajrit, sidomos në Elbasan. File Preka, shefe sektorit të mjedisit në Agjensinë Kombëtare të Mjedisit, u shpreh se monitorimi mjedisor dhe informimi janë detyra kryesore e agjensive rajonale të mjedisit dhe të specialistëve të saj. Më poshtë ajo përcaktoi edhe detyrat konkrete që kanë këto institucione shtetërore në mbrojtjen e mjedisit. Çdo vit harton programin kombëtar të monitorimit të mjedisit. Programi kombëtar i monitorimit të mjedisit përmban stacionet e monitorimit të mjedisit, pra rrjetin e stacionet monitorimit të mjedisit për çdo përbërës, ku i ndërtuar ky rrjet në bazë të legjislacionit tonë dhe të Bashkimit Evropian, përmban treguesit që duhen monitoru. Kanë qenë të shumta emocionet e vogëlushve që u rikthehen bankave të shkollës apo që ulen për herë të parë në tonë në shkollat e qytetit të Gjirokastrës. Ata kanë uruar njëri tjetrin për një mbarvajtje sa më të mbarë të suksesshme në rrugën e dijes. Shkollët kanë hapur dyert në mbarvendin për të mirëpritur nxënësit e tyre. Kamera e televizionit ton është ndalur në shkollën nëntëvjeçare Koto Hoxhi. Ata të cilët përjetonin më shumë emocion ishin fëmijët të cilët i preknin për herë të parë bankat e shkollës. Përveç buqetave me lule që kishin përgatitur për mësuesit e tyre, ata nuk kanë nguruar të shprehnin dhe urimet për njëri tjetrin. Sot është dita e parë e shkollës, unë jam shumë e lumtur që tani jam në klasë të dytë dhe gjithë shokët dhe shoqe uroj suksese. Uroj të gjithë shokët e mia suksese. Sot është dita e parë e shkollës, unë jam e gëzuar që ta kam takuar shokët e shoqet e mi të klasës. Suksese në klasën e dytë. Unë jam në klasë të dytë. Jam shumë e lumtur që e takova shokët edhe shoqet edhe mësuesen. Dhe uroj suksese. Në klasë të parë dhe i uroj të gjithë shokëve të mirë suksese. Urojë gjithë shokëve të mirë suksese. Edhe pse fëmijët i kanë dhënë lamtumirë pushimeve, ata shprehen të emocionuar që u ritakuan me shokët dhe shoqet dhe që do të vazhdojnë rrugtimin e dijes. Mësuesja Fërdita Kosta ka pohuar se puna e tyre ka filluar që prej dy javësh për të mirëpritur nxënësit dhe se është kënaqësi të edukosh dhe t'i përkushtohesh fëmijëve. Sot, si në të gjithë Shqipërinë, ka filluar dita e parë e vitit shkollor 2015-2016. Janë emocione të papërshkrueshme, pavarësisht se personalisht kam 25 vite pune, janë emocionet si ditën e parë të punës. Shkolla Koto Hoxhi ku unë jap aktualisht mësim është një nga shkollat më të mëdha të qytetit dhe për këtë arsye mësimi do të bëhet në dy turne, por ne i kemi marrë masat sepse puna jonë e mësuesve nuk ka filluar sot faktikisht, ne kemi dy javë që jemi në krye të punës, i gjithë ambienti është gati, klasat, fëmijët i gjithë u akomoduan, është një punë që ne punojmë të gjithë si staf në mënyrën më të mirë. Personalisht kam një klasë të dytë, fëmijët kanë ardhur të gjithë të interesuar, absolutisht të gjithë me libra, me fletore, ju uroj të gjithëve suksese, prindërve të tyre që kanë emocione më shumë se fëmijët suksese, një vitin barë për të gjithë kolegët kudo që janë. Në rrethin e matit ka nisur viti i ri shkollor 2015-2016, të pranishëm në ceremonitë rastit përfaqësues të pushtetit lokal dhe të zyrës rajonale të arsimit kanë uruar përmbarësi dhe suksese, mira nxënësit e shkollave që do të zhvillojnë mësim në institucionet arsimore të matit. Mira nxënës të shkollave të bashkisë Mati janë drejtuar sot shkollave të tyre për vitin e ri shkollor 2015-2016. Në të gjitha shkollat qendër të pranishëm në ceremonitë ditës së parë të shkollës ishin edhe përfaqësues të zyrës arsimore madhe të bashkisë Mat. Ata së bashku me drejtuesit e shkollave uruan nxënësit për një vit të mbarë të suksesshëm. Në ceremonitë e zhvilluara në shkollën nënvjeçare Lajqiqi Burrelu bën përshëndetjet e rastit. Nga drejtori kësaj shkollës Servet Hysa, kryetari bashkisë Mat Nezir Izvani dhe përfaqësuesja e zyrës arsimore Mat Shpresa Tusha. Si vjet ulen për herë të parë në bankat e shkollës mbi 50 vogëlush, të cilët do të fillojnë rrugën e dijes. Ju premtoj se do të gjejnë ngrohtësinë e mësuesve, por edhe predispozicionin e tyre për të mësuar edukuar me nivele shumë të mira.
Lejoni që në emër të institucionit bashkëpis të uroj suksese në këtë vit shkollor 2015-2016. Të nderuar nxënës dhe mësues, më lejoni që në emër të institucionit bashkëpis të kërkoj ndjes për kushtet në të cilat zhvillohet arsimi në rrethin në bashkinë madhe. Bashkia dhe përshteti vendor ka shumë detyrime ndaj nxënësve dhe mësuesve. Unë do t'ju bëja thirrje, çdo nxënësi, çdo mësuesi, që të vlerësohet çdo ditë që kalon, sepse një ditë që kalon është një ditë e humbur, që të mos pendohemi në të ardhmen për ditët e humbra. Unë ju uroj edhe një herë suksese në këtë vit shkollor. Më pas drejtuesit vendor dhe të arsimit u zhvendosën në gjimnazin 28 nëntori, ku dhe bën urimet e rastit për gjimnazistët dhe veçanërisht klasat e 10-ta dhe maturat. Sot nisim një vit ri shkollor, të mbushur me arritjet pasqyrore në kartën e performancës. Ky vit është ndryshe, sepse sot në shkollë fillojmë krasgjate shkollën mësimin interaktiv, mësim me tableta. Ceremoni në kuadrë të fillim vitit të ri shkollor janë bajtur edhe në shkollën nënvjeçare 31 Korriku e atë Mustafa Gjestila, si dhe në gjimnazin Pjetër Budi. Urime për sa më shumë suksese e mbarësi janë drejtuar nxënësve dhe nga drejtues të shkollave dhe pushtetit vendor në shkollën nëndvjeqare Tahir Hoxha dhe gjimnazin Shaban Qolaku në bashkinë Klos. Bashk në rrugën e dijes ishte slogani që mirë priste nxënësit në dyert e shkollës. Bashk në rrugën e dijes, kjo ishte thirrja që kishte zgjedhur gjimnazi Shaban Qolaku dhe shkolla nëndëvjeçare Tahir Hoxha Klos për të grishur nxënësit në ditën e parë të shkollës, e cila nisi në mënyrë festive dhe me përshëndetjet e rastit nga përfaqësues të drejtorisë së shkollës, të pushtetit vendor, të zyrës arsimore MAT dhe të komunitetit të prindërve. Sot për ju është një ditë e veçantë. Është dita e fillimit të një viti të ri shkollor. Është dita e cila ju kërkoni për më shumë dije, keni ardhur për më shumë dije. Ju siguroj që te kolektivi jon, te gjimnazi Shaban Qolaku, do ta gjeni këtë mundësi, do ta gjeni këtë kërkesë dhe do të keni mbështetjen maksimale. Të nderuar nxënës, të nderuar mësues, të nderuar përfaqësues të drejtorisë arsimore MAT. Ju uroj të gjithë dhe fillim të mbarë dhe suksese në vitin e ri shkollor 2015-2016. Dua të përshëndes në mënyrë të veçantë dhe të uroj mirëseardhjen në temën e dijes presit më të ri të fëmijëve. Të gjithë atyre që sot fillojnë klasën e parë në rrugtimin e gjatë të përgjithësimit të dijes, rrugtim në përcilin ata do të rritën, lartësohen për të shërbyer vetes, familjes dhe shoqërisë. Ne si zyra arsimore ofrojmë një shërbim cilësor mësimor më të mirë, një koordinim sa më i mirë i punës së pushtetit vendor, bashkisë së madhe të Klosit dhe zyres arsimore MAT, besoj do tjetë një kurorëzim edhe i gjithë përpjekjeve ju të gjithë nxënësve. Një ceremoni festive për ditën e parë të shkollës u zhvillua edhe në shkollën Haxhilata Suç, ku e pranishme ishte vetë numri 1 i arsimit në MAT, Ariana Rami, si dhe administratori lokal Ilir Çeliku. Risie e këtij viti të ri shkollor në arsimin bazë janë starti i programeve dhe kurrikulave të reja shkollore që pasohet me një mënyrë krejt të re vlerësimit të nxënësit, ndërsa për herë të parë në arsimin e rrethit të matit në gjimnazin pilot Pjetër Budi Burrell do të zbatohet mësimdhënia dhe mësimdhënja në mënyrë digjitale, duke u përafruar kështu me standardet bashkohore të shkollave më të mira në Shqipëri dhe ato në Europë. Ambasadori i ri amerikan në Prishtinë Greg Dela Uina hapi në seminarit aspektet ligjore të luftës kundër korrupsionit organizuar nga zyra për bashkëpunim mbrojtës e ambasadës së SBA-ve në Prishtinë e ka vënë theksin në luftën kundër korrupsionit, duke punuar së bashku duhet të sigurojmë që Kosova i ka masat ligjore zbatuese të cilat i përmbushin standardet më të larta, ka nënvizuar ambasadori amerikan. Për Shtetet e Bashkuara të Amerikës lufta kundër korrupsionit mbetet ende një sfidë në Kosovë. Kështu është shprehur ambasadori i ri amerikan në Prishtinë Greg Dela Uina në hapjen e seminarit Aspektet ligjore të luftës kundër korrupsionit, organizuar nga zyra për bashkëpunim mbrojtës e ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Prishtinë.
Luftimi i korrupsionit është një sfidë për çdo qeveri. Shpresojmë që trajnimi i SHN-s do ta ndihmojë Kosovën në këtë përpjekje të vështirë, por të domosdoshme. Një program rigoroz kundër korrupsionit krijon një mjedis të tillë ku veprat e korrupsionit identifikohen lehtësisht dhe pastaj ndiqen penalisht me lehtësi ushpredelawi. Duke e folur për rëndësinë e këtij seminari ku pjesëmarrës janë zyrtarë të institucioneve kosovare, ambasadori Delawi tha se ndër prioritetet kryesore që ka ai është përpjekja për të luftuar korrupsionin. Kostoja e të qenit i korruptuar duhet të jetë shumë e lartë. Ky seminar trajton mënyrat se si zyrat tuaja mund ta ndryshojnë gjendjen. Ju ftoj ta shfrytëzoni mundësinë për të folur hapur dhe lirshëm rreth sfidave tuaja derisa hulumtoni mënyrat më të mira për hetimin e korrupsionit në aspektin ligjor. Përpjekjet kundër korrupsionit janë një nga prioritetet e mia kryesore. Duke e punuar së bashku duhet të sigurojmë që Kosova i ka masat ligjore zbatuese, të cilat i përmbushin standardet më të larta, vazhdoi ai. Seminari Aspektet Ligjore të Luftës kundër Korrupsionit ka vazhduar pa praninë e medjave ku përgjatë gjithjavës pjesëmarrësit do të trajnohen lidhur me luftimin e korrupsionit nga profesionistë të fushës të nivelit qeveritar, ushtarak e federal, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në një debat televiziv, liderët e dy partive rival për pushtet në Greqi, Alexis Tsipras dhe Evangelos Meimarakis, kanë shigjetuar njëri tjetrin dhe janë përpjekur 6 ditë për para zgjedhjeve parlamentare në vend të fitojnë votat e grekve të pavendosur. Betejë televizive është zhvilluar disa orë pas publikimit të një sondazhi të fundit që tregon se të dyja partit rivale ndajnë të njëjtin numër votash, 31.6% secila. Në një debat televiziv tepër interesant, i pari i një lloji të tillë në Greqi, liderët e dy partive rivale për pushtet, Alexis Tsipras dhe Evangelos Meimarakis, kanë shigjetuar njëri tjetrin dhe janë përpjekur 6 ditë para zgjedhjeve parlamentare në vend të fitojnë votat e grekëve të pavendosur. Përsëri përballë 6 gazetarëve të shquar të kanaleve private dhe drejtuesit të kanalit shtetror, nga ku u zhvillua ky debat, ata kanë debatuar duke shpalosur strategjinë e partive të tyre. Tsipras ka hedhur poshtë mundësinë e formimit të një koalicioni me rivalin e tij kryesor nëse ai fiton zgjedhjet e së dielës. Ai ka kërkuar një shans të dytë për të vazhduar të luftojë kundër varfërisë dhe korrupsionit dhe ka mbrojtur punën dhe përpjekjet e qeverisjes së tij të shkurtër dhe nënshkrimin e një marrëveshjeje të tretë ndime. Sipas burimeve pranish kryeministri Tsipras në debatin prej më shumë se 2 orë gjysmë, lideri i Smajtës ka qenë fitues i mbrëmjes me qetësinë e maturinë e tij dhe me sinqeritetin për të pranuar edhe gabimet që ka bërë nga mungesa e eksperiencës dhe e situatës së vështirë gjatë negociatave. Mendim të kundërt kanë shprehur specialistët e medias pro-konservatore që kritikojnë sidomos ndryshimin e Tsipras dhe akuzojnë atë se solli një marrëveshje me kushte dhe masa më të ashpra për grekët. Betejë televizive është zhvilluar disa orë pas publikimit të një sondazhi të fundit që tregon se të dyja partitë rivale ndajnë të njëjtin numër votash, 31.6% secila, por nga ana tjetër debati nuk ka dhënë asnjë përgjigje në pyetjet e rëndësishme të qytetarëve për të ardhmen, ndërsa të dy liderët nuk kanë premtuar këtë herë asgjë dhe vetmja pikë ku kanë rënë dakord ka qenë fakti se duhet të zbatojnë marrëveshjen e shpëtimit. Të dy ata janë zotuar se nuk do të ketë zgjedhje të reja duke i hapur rrugën bashkëpunimit me partitë tjera për një koalicion qeveritar. Debati është mbyllur me deklaratën e kryeministrit Tsipras drejtuar grekëve. Le të fitojmë të nesërme duke i dhënë fund së dieshmës. Të paktën 22 emigrantë, 4 prej të cilëve fëmijë kanë humbur jetën në brigjet jug perëndimore të Turqisë pas mbytjes së anijes së tyre që kishte si destinacion ishullin grek Kos. Operacionet e shpëtimit vazhdojnë për gjetjen e të mbijetuarve të tjerë. Drama e emigrantëve nuk ka fund. Një tjetër anije me emigrantë është mbytur sot në ujrat mes Turqisë dhe Greqisë. Sipas mediave lokale, mes 22 personave që kanë humbur jetën janë edhe 4 fëmijë. Anija është mbytur në brigjet juglindore të Turqisë, ndërsa synonte të mbrinte në Greqi. Rrojet bregdetare kanë mundur të nxjerrin në breg shëndoshë mirë rreth 200 persona. Ndërkohë, përballë krizës e emigrantëve, Europa duket se është përçarë, secili shtet po merr masa për të ruajtur sigurinë e vendit. Bashkimi Evropian në Radakort në parim për shpërndarjen e 160.000 refugjatëve në shtetet e Unionit, por ende mbeten disa mosmarrëveshje për rritjen e kontrolleve në kufi. Për 40.000 refugjatët e parë për të cilët ishte rënë dakord, u dha drita jeshile për shpërndarjen e tyre, ndërsa për 120.000 të tjerët nuk dihet ende asgjë. Një marrëveshje e bllokuar nga këmbëngulja e vendeve të Europës Qendrore dhe Lindore duke çuar në shtyrjen e vendimit për në samitin ndërministror të 8 tetorit ku nuk do të jetë më i domosdoshëm unanimiteti në votim. Në 3 javët e ardhshme Europa do të përpiqet ende të bindë partnerët e saj.
Bashkimi Europian ra dakord në Parim për shpërndarjen e 160.000 refugjatëve në shtetet e Unionit, por ende mbeten disa mosmarrveshje për rritjen e kontrolleve në kufi. Disa shtete anëtare, veçanërisht të bllokut lindor, mbajtën të njëjtin qëndrim kundër kuotave për të lehtësuar Italinë, Greqinë, Gjermaninë dhe Hungarinë, të cilat janë duke mbajtur barrën e valës e emigrimit të Europës. Por ajo që ministra zyrtarisht miratuan fillimisht është sistemimi i 40.000 azil kërkuesve që ndodhen në Itali dhe Greqi. Gjithashtu ura dakord për krimin e një liste të përbashkët bashkimit Europian për vendet e sigurta të origjinës, e cila tani për tani përfshin vendet e Ballkanit perëndimor. Por shtetet antare të bashkimit Europian të mbledhur dje në Bruxelles nuk arritën dot një marveshje unanime për ndarjen e 120.000 refugjatve shtes për tu përbalur me fluksin e azil kërkuesve, njoftojnë mbrëmje presidenca luksemburgese. Qëllimi është për të përshpejtuar riadhësimin e personave nga ky rajon për të mos u kualifikuar me statusin e refugjatve, por lista do të ketë nevojë për aprovimin e Parlamentit Europian dhe kështu miratimi i zyrtar nuk ka gjansa të ndodhë përpara tetorit. Sot kemi arritur një marrëveshje politike, është një hap i parë i rëndësishëm, por është ende larg nga ajo që ne presim në kuptimin e plotë të solidaritetit në Europë, tha ministri i Brendshëm gjerman. Sipas një tjetër vendim përfundimtar pritet në takimin e ministrave të Brendshëm më datë 8 tetor. Rëndësi të madhe për ministrin e Brendshëm gjerman ka fakti regjistrimit të refugjatëve me shenja gishtë të rinjsh në pikat ku ata hyjnë në Europë, e ndërsa atyre që i është mohuar azili do të rikthehen në vendet e origjinës shumë shpejt. Edhe emisionet etare të shpëtimit do të shtohen me qëllim shpëtimin e emigrantëve në det dhe pengimin e trafikantëve të cilët tentojnë për të transportuar njerëz drejt brigjeve europiane. Ndërkohë situata e refugjatëve mbetet e tensionuar pasi ata enden të paorientuar. Këta njerëz nuk dinë ç'do të bëhet me ta, pasi Gjermania, destinacioni i pjesës dërmuese të refugjatëve që vazhdojnë të mbrinë në Hungari nga Serbia, vendosi një ditë më parë mbylljen e përkohshme të kufirit me Austrinë. Po ashtu edhe Budapesti, së bashku me Vienën, vendosën të dislokojnë trupa ushtarake për menaxhimin e fluksit të madh të refugjatëve që kanë vërshuar në këto vende. Kalimi i migrantëve nga Serbia drejt Hungarisë është plotësisht i bllokuar në ditën e vendosjes nga autoritetet hungarise të masave shtrënguese që parashikojnë frenimin e fluksit të refugjatëve. Një numër rekord e migrantësh hyn dje në Hungari një ditë para vendosjes së masës shtrënguese nga Budapesti, që kërkon të bëjë hermetik kufirin e saj me Serbinë sipas të dhënave të policisë hungareze. Hungaria ka bllokuar pikën kryesore të kalimit nga Serbia. Ndërkohë Austria, Slovakia dhe Holanda, të gjitha këto vende ndoqën shembullin e Gjermanisë për të imponuar kontrollet kufitare. Policia u pa duke vendosur bariera teli përgjatë kufirit Hungari-Serbi, ndërsa oficerë të shumtë formuan një mburo njerëzore për të bllokuar binarët e kurudhor. Ky veprim vjen pas frikës së hyrjes së 30.000 emigrantëve të tjerë, pasi Serbia tha se nuk do t'i bllokojë emigrantët. Një rekord prej 5.809 emigrantësh hyn në Hungari vetëm ditën e diel, duke thyer rekordin e ditëve të mëparshme me 4.330 emigrantë. Këto statistika janë bërë të ditura nga policia hungareze. Duke filluar nga dita e sotme, çdo emigrant i paligjshëm që hyn në Hungari do të arrestohet sipas vendimit të kryeministrit Viktor Orban. Zona veriore e San Franciscos është përfshirë nga zjarre të fuqishëm që përhapen me shpejtësi, përpasoj janë ndjekur 16.000 hektar tokë, ndërsa qindra banor janë detyruar të lënë shtëpitë e tyre si pasoj e kërcënimit nga flakët e dendura të zjarrit. Rreth 16.000 hektar tokë janë përfshirë nga zjarri në Lake Country në veri të San Franciscos. Përveç kësaj edhe mijëra banor janë detyruar të braktisin shtëpitë e tyre pasi zjarri përhapej me shpejtësi. Nga zjarri kanë pasur djegje edhe 4 zjarfikës, nga 5 sa ishin dalë në terren për të ndihmuar në fikjen e zjarrit. Ky zjarr thuhet të jetë shkaktuar nga temperaturat e larta dhe thatësira që kanë shkaktuar këto temperatura kohë të fundit në Kaliforni. Mediat bëjnë me dije se për të ardhur në ndihmë banorëve që kanë në shtëpitë e tyre, kryqi i kuq ka ngritur kampe emergjente, ndërsa shteti deri më tani ka dhënë rreth 212 milion dollar. Të nderuar zonja dhe zotrinje, kemi përfunduar këtu këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin tonë ju mund të ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38 si dhe në atë të plazhit me kanalin numër 1. Ndërkohë televizioni Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën Upcom dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë antene të thjeshtë ju mund të na ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin
për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Ne këtu e kemi përfunduar këtë edicion informativ. Ju urojmë shikim të këndshëm programacionit në vijim bashkë. Mirupafshim.